E che mi dicono Nick Tazzini ne ha giro al collega Caltrina Sacoli ne c'ho sa regia sta gash me do da transmetojm plakun i cili në moshën 80 e më shumë vjeç do thot akoma vazhdon të punoj plisin por që thot edhe kjo çështja e punimit të plisit është në zhdukje sipër. E shikojmë bashkronikën, kthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën për artizanatet. Leshi datë në dytë urë. Si datë në dytë urë, duhet më liraj, më pasru, më hekë suklat, më pasru, shkonë në maqinë leshit, shpishet, vjen në shpe, duhet me matë, se cilin të stak, me matë një dram. Atëherë, si të matët, duhet me hinë që atje më shpish, ka një ka një, atëherë marë qëtu, e mi gjesh me qëta. E gjeshtu, e bënë qështu sukri që ta. Atëherë, duhet me hinë qështu në të zemi, bo sukri bona që ta. Atëherë, kjo ka punë më rru, më e kuros, më terë, me hinë sërfëll, di thumë na. Mos një farë bari që e zbalë. E, më terë, më qëthë. Vasilike e bukur dhe mor, i loj li vashat, shërët i me... Qëta shqyrtu lyhet, kjo edhe rrugët, i hiqin që dokimet e mdaja, atërët, e kurosët, duhet më prej skenjeve. Unë ka bëllë 14 herë, vëllaj, në tejnë 3 metë e qova, jem plakë, veç 14 herë i bje më kapë një plisë me përdua. Po që pret moje qërë dhe moj, ali usë shqia galë. Këtë tashon maj malë, që është bëhën matë bëgjëllë. Ha, avni. Këtë ka më tërë, e kurosët, shko në ramë qështë, në shkutuarë. Na kemi tre ditë, komtare. Na, si shdo shtetë në botë e ka tre ditë në vetë, se cili shtetë e ka tre ditë. Na kemi Plisin, Tirsht, Kafaranat, Gjemedonat, që jenë konë përpara që u bëshmi. Tash këtë, jenë të rasë, se cilin, herë, të ushtim, një jëmë shteti jo, se shteti më të adhonë një asë, bilim se lëshojmë krejtë, nuk lëshojmë, nuk arrojmë, që unë djallin nuk umë mësu, kishna mund të mi thonë hajtë në qëtër zanatë, po këmë shti vetë, këmë shti se tre ditë, këmë shti 100 e salje, qështë se në kohë tërqisë, e punojmë qëtë zanatë. E të është milion shtirë. Shatin ku linde dhe moj, si hën e greni sun, si doke anuar dhe moj, bivart të vidin.
dhe moj, si një loti i krisun, vjera Shqipëri e dhe moj, të ndëre pas t'i hisun. Luse se zajon dhe moj, si një loti i krisun, vjera Shqipëri e dhe moj, të ndëre pas t'i hisun. Gjakov ka fillu dhe pi Gjakovës krejt ahap. Pej, Ngjilan, Prishtin, Mitrovic, krejt jën konë Gjakovar që pi Gjakovës o dalë. Qashria ma dhe e Gjakovës, më të thashtë të kë, ha më konë një farë të porzë, i thomë na të porzë të në bazajt, edhe kënejnë e konë të Loma Drithit të Pazari Vjetër, 14 dushani jën konë, me emna të njëri, rap, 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 rap. Erdhën të ushti, të ratë. Për përfitim kom, po mundi se përfitim ka, del diçka, po mundi marë. Dhe së kojnë shku, si jenë ka shkujnë. Para që ju thashtë që tu, për para për Qabani mërshin pshatartë. Qabanave dvegjër ju mërshin, qaq ka pas rëndësi i Plisi. Tash, badjava. Luse se zajon dhe moj, si një loti Vjera Shqipëri edhe moj, të ndëre pas t'i gjithë. Shikuam bashkë kronikën, valon aty ku mbetet dhe thotë saj përket, është vërtet një punë shumë specifike për të ndërtuar një Plis, apo? Po, për të ndërtuar një Plis, është një punë, nuk është edhe shumë e lehtë, pra për të ndërtuar një Plis në vitën 23 faza dikon për të punuar një Plis. Pra nuk është edhe punë e lehtë, gjitha është punim dore, e cila do një mjeshtrin në vete. Pra edhe Plisi është si një shenjë që në tregën ne si shqiptar. Shenjë identitetit kombëtar shqiptar. Pra edhe për Plisin e ka një origjin, si që përmenëm edhe për Filigranin, edhe Plisi e ka një origjin qysh prej Ilirve, duke të reguar edhe autort dhe studius tan, edhe të huaj po ashtu, që kanë bërë studime arkeologike, etnolog dhe ekspertë ndryshëm, pra kanë gjetë në zbulimet arkeologike, kanë gjetë në monumente varore, të cilat Ilirët janë kanë qenën me Plis. Pra, i kemë ato antikitet në tregojnë, për shambull, 4 lojët e Plisat, që kanë qenë atë kohë, mirë po, ato kanë vazhdua deri në ditët e sëtme, ku edhe sët, varsisht prej trevave, dalon Plisi, për shambull, dikon është Rumbullak, dikon është i Rafsht, varsisht, po, edhe në trevat e tjera, dikon është ma i gatë, dikon është ma i shkurt pak, mirë po dalojnë prej krahina për krahina. Mirë po me të regu se me një fjallë që kjo ka gjenezën qysh prej Ilirve. Këto a dëshmojnë edhe zbulimet arkeologike, studius dhe kështu mëra. Me gjithë të zotë Kika tha që ka filluar të zbehet punimi i Plisi të themi. Dhe kjo, a është si pasoj që nuk shitet, nuk blihet Plisi? Nuk ka treg, dhe thotë? Mendoj që tregu nuk kishme mungu, që ose kishme bo një punë sistemore me studiusi dhe me artizanatlitë ndryshëm, për arsye se mu i me marrë shemull, ne jenim pëtorë të muzeet etnologjikë. Dhe shumica e të hujve, ne edhe aty e shesim Plisin, cilë ne punon Agja Musa Kika, dhe pjesa me malë atyre janë të interesume dhe e blejnë Plisin. Ndoshta për dekor apo? Edhe si për suvenirë dhe simbol, dhe më thoni shqiptarë, se ne dim pas flamurit kombëtare, vetë një ashaj që i dalon shqiptarëve prej pjesëve të veshët, dhe veshës është Plisi. Si kur popoj tjera, na kemi mujmë me shfizu dhe më thonë Plisin si simbol kombëtare. Edhe mendoj që duhet të sensibilizojme dhe me anë të subvencioneve të ndryshme, të një ndimojmë të një artizanat live. Për shembol, Musa Kik